Ju përshëndes, mirë se erdhët në kuzhinën tonë. Jemi gati me Idën, mi mëngjes Ida. Jemi gati për receta. Për dy receta shumë të mira. Shumë të mira edhe shumë të shpejta. Atëherë, këtu kam pothuajse dy gota oriz të zjerë. Dy gota, po, do bëjmë qofte me oriz. Tani është një zgjidhje shumë e mirë nëse gatuani shumë oriz dhe ju mbetet dhe nuk keni çfarë ta bëni. Do bëjmë ca qofte, nuk janë qofte tradicionale të gjirokastrës, qifqit e gjirokastrës, por janë qofte me oriz të thjeshta të cilave do t'u hedhim dhe do t'u tregoj me radhë, do shtojmë një konserv peshku tonë. Këtu brenda. Pra, orizin e thjeshtë e kemi zjerë me ujë. Orizin e kemi të zjerë, po, me ujë, kaq, asnjë gjë tjetër. Shtojmë konservën e peshku tonë këtu. Mund t'i bëni qoftet me çfarë të keni dëshirë, janë shumë të thjeshta. Mund mos shtoni peshkë tonë, mund shtoni pak misër, mund shtoni ndonjë perime që ju ka mbetur, si pas dëshirës. Unë po ju asjell kështu sot edhe mund t'i bëni kështu si që po i bëj unë, dalin shumë të shishme dhe është një vakt i plot për të konsumuar, duke qenë se ka edhe peshku, ne ka edhe orizin me një supe dhe jeni në rregull. Edhe kalon një vakt i shëndetshëm. Këtu tani kam një karotë grirë. Kam edhe një kungull, por dohet gjysmë se ishte pak i madhë. Pa. Një kungull të grirë në rende, tani duke shtuar edhe duke parë, është okej. Do shtojmë kripë. Ja, kushte dhe kripa. Dhe pëse janë këto lidhëset e qofteve, vezët? Vezët, mjeli, kam arë edhe djathë kaçkaval, duke qënë se djathë i kaçkaval shkon shumë me... Me orizin edhe me peshkun tonë. Ja, ku është? Këtu kam kopër të grierimet, edhe kopërën. Djathin ka çkavallë këtu brënda. Kripën e shtuam, kam një vez të plot dhe një të verdh vezë. Ja, ku është? E verdha e vezës në ndimon shumë që të bëjmë lidhje në qofteve, në mënyrë që ato mos të thithin edhe vaj. Tani formojmë brumin. Tani do formojmë brumin, do shtojmë edhe mielin. 4 lukë miel. Thjeshta për të thithur këto lëngjet. Edhe për t'i bërë më, mund t'i bëjmë të pjekura. Në tavë mund t'i bëjmë edhe të skuqura në tigan. Ka vendosur vajnë aty për të skuqur, kështu që ne do t'i bëjmë të skuqura sot. Pra, aq thjesht dhe aq shishëm sa... Ja. Brumi u formua, kjo ishte. U formua, tani unë do t'a punoj pak me dorë. Edhe këtë, pak me dorë në mënyrë që t'a bëjmë më... Më të plotë, më me strukturë të formuar. Ta bajmë lugën që... Në duhet për të formuar qoftet, për t'i hedhur... Do t'i... I bëjmë ose me dorë ose me... Apo me lugë do t'i hedhim t'i ka. Ose me dorë ose me lugë. Ja, shikë si del brumi. Del ta mam një brumë për qoftet. I lidhur. Me anë të vezve nuk thith vaj, një të verdh dhe një vez të plot, e verdha e vezës është ajo që e ndimon të mos thithi vaj dhe të lidhen qoftet, mos të shpërbëhen në tigan, pra. Ja, si janë. Dhe u përzien mire mire me njëra tjetër. U përzien mire me njëra tjetër. Për bërësit. Dhe janë gati për të bërë, për të skuqurë. Që si u bë brumë, ju bë një brumë të mamë shumë i lezeqëm, sepse edhe i lidhur, sepse edhe tono ka shkuar, ka depërtuar në të gjitha kokrat e orizit, bashkë me përbërsit me kungullin edhe me karotën, të laj pak dorën edhe të vazhdojmë. Dhe është gati tani për, nuk duhet të qëndroj, pra nuk është nga ta brumëra që... Jo, nuk ka nevoj. Skuqe direkt, bëj direkt. Prandaj them që është një recet shumë e thjesht për të përgatitur. Kemi gati dhe vaj është gati në cekë, për të shkuqur, që valë është gati, ja, ta shikojmë. Se ishte i ngrot edhe që parë, më gjithë dhe provojmë qoftën e parë, gjithë mon ka një provë. Ja, edhe i bëjmë kësho. I bëjmë si të duam, po duam i bëjmë edhe, unë njëherë i kam bërë edhe topat të vejgjin dhe i kam kaluar në një shkop që shqebapi dhe duke shumë bukur kër vendosën në pjatë. Do edhe pak. Okej.
Dhe kjo është receta e parë për sot dhe receta e dytë është një recetë siç ju kam thënë, duke qenë se ne jemi në stinën e perimeve dhe kemi kungull plot pafund, do të bëjmë një recetë me kungull të mbushur. Ja, afroj brumin këtë. Okej, okay, ja. Li aty se po vijon ti bëj gati. Atëherë, recetën me kungull të mbushur, këtu kam marr kam 4 kungull të cilëve u kam hequr mbushjen. Ne kam bërë me këtë, por mund të bëhen edhe me një lug të vogël. Zbrazen, formohet një zgavër këtu brënda, e cila lejon që të vendosim mbushjen. Po, mbushjen e kungullit do ta bëjmë sot me këtë kungullin, me të brëndshmen e kungullit të cilin do ta skuqim dhe do të shtojmë proshut, salam, çfarë të keni në shtëpi, çfarë të keni dëshirë, galet, majdanoz, një vezë, djath të grirë dhe nga lart tani unë kam vendosë këtu tiganin dhe do skuq pak domaten. Të cilin e kemi grirë në rende, paraprakisht. Do skuq pak domaten dhe kjo është që do t'i vendoset nga lartë dhe... Pak do t'a skuq. Ndërko këtë mbushjen e kungujve, do t'a kaurdisim pak? Do t'a kaurdisim edhe mbushjen e kungujve, ja, do ishtë domaten për pak edhe do vazhdojmë. Ndërko unë them të vazhdojmë me skuqjen e qofteve dhe do më bësh gati një pjat me një letër. Me letër, po, që të kulohet vaj i tyre. Ne shpresojmë që të mos thithin shumë vaj. Kanë dhe vezët brënda. Pra nëse keni pak oriz, disa perime, një lloj djathi, mundësisht djath kaçkavall që e bën shumë të shishëm. Edhe një konservë ton, edhe i keni gati qoftet. Janë përbërës që po thuaj se të gjithë i kemi në përshpia. Pasi të mbarojmë këtë mbushjen e kungëve, të vendosim dhe në furë, apo jo të piqen dhe të marrin atë temperaturën përfundimtare. Duhet mirë të mbushet tigani me vaj me sa shofë që të mbulohen. Të mbulohen edhe të skuqen tamam. Jemi okej, atë pas të pak. E, domatja po, ka urdiset. Edhe një përmbledhje të qofteve, le t'ju tregojmë zonjave. Që t'i shënojnë dhe t'i realizojnë këto ditë, 2 gota oriz të gatuar, 1 veze plot, 1 evert veze, 1 kungull, 1 karot, 4 lug djath kaçkavall, 1 konserv ton, 4 lug miell, kryp, koper, piper të zi, qofte me oriz dhe tono. I bashkoni të gjithë përbërësit, formoni qofte dhe i skuqni në vaj të nxehtë. Këtu kemi edhe... Receta e dytë, kungujt të mbushur. Pjesën e brëndshme të kungujve. I presim pak. Dhe këto do t'i shtojmë sa të ikin ato ujrat, të bëhet me vogël mbushja, për t'i nxënë, sepse logikisht nëse shtojmë gjërat ne, nuk do t'a nxënë, se është mbushja nga 4 kungujt. Sigurisht. Aty do bjerë volumi. Edhe do të ketë vënd për komplet në bushjen. Këtë vënd edhe për tjerat. Dhe këtë. Do shtojmë pak edhe salamin, aty do të kaurdisim, proshutën. Kunguj të mbushur, 4 kunguj mesatar, ose në varsi të personave në familje tua, e një domak të të pjekur, të grirë fillimisht në rendë dhe më pasë skuqim pak, 4 lug galet, 4 feta proshut, 50 gram djath kaçkavall, një vezë, kryp dhe majdanoz. Ndërkohë nuk do të shikosh pak ato qoftet se mos janë... Ti kthejmë pak nga ana tjetër. Po, për të kthyer të paktën të parën. Janë të formuara mirë. Të formuara mirë, po. Nuk hapen fare, kështu që këto janë... Kjo ka rëndësi. 2-3 gjërat e para të rëndësishme. Të thjeshta, të shpejta, edhe shumë të shishme. Vetëm t'i ulim pak temperaturën, por që nuk është se ka shumë nevoj, sepse duke qënë se dhe orizi është i gatuar, ato thjesht
Ja të shtoj pak edhe këtë pjesë tjetër. Po. Një moment. Ka nevoj për pak vaj? Sigurisht. Vaj, edhe... Do t'i ka urdisim pak. Dhe do të shtojmë edhe prosciutto-n. Ja dhe qoftet. Ndërkohë, sa të ka urdisit të zbutet pak kungulli, si thua, të putemi për hapsirën ton të reklamave. Të largohet sasia e tepërt e ujit dhe do të shtojmë për bërësit e ti. Mi rikthyer, vazhdojmë me përfundimin e recetave. Jemi në përfundim ndërkohë të dyja recetave. Qoftet janë skuqur, i kemi vendosur në letër për të kulluar dhe kanë mbetur vetëm t'i shijojmë. Me çfarë mund të shoqëronim edhe një herë? Me një sallatë apo? Qoftet me një sallatë, me një supë, nuk ka nevojë, kanë orizin, kanë tonin, perime kanë perimet brenda, djathin i kanë, që gjitha janë fantastike. Gjithashtu mund të bëni edhe ndonjë sanduiç me këto. Nëse keni paninën, i vendosni brenda dhe dalin fantastike, pak sallatë. Dhe të vazhdojmë tani me recetën tjetër në mënyrë që të mbarojmë. Këtu kam kungullin të brendshme të katër kungujve që i skuqëm. Shtova edhe prosciutto në feta, salam, çfarë të keni në shtëpi. Këtu kam shtuar edhe majdanoz. Kam djathin kaçkavall dhe galetën. Tani, çfarë i bën galeta? Galeta i bën që të thithi dhe atë lëngjet e tepërta, më fal. Ja. Kripi shtova kur e kisha në tigan, por që do të shtoj... E regulojmë me krip. Tjetë një suqofte dhe ndërko? Po, shifit i ato. Po i shtoj pak krip kungujve poshtë. Edhe pak fare vaj ulliri, shumë pak. Me anë të një luge. Pra me ato brumin që formuam ne me ato sasi për bërësish, u bën gjashtë nëntë tjera gjithashtu, kështu që 25-27 qofte i bëni me sasin e përbërësve që ju tregova pak më herët. Përbërësit e kungujve ishin në ekran, i shënuan besoj zonjët për të realizuar. Kungujt të mbushur, 4 të tjilë, ose 5. Nuk janë si varka. Po. Varka kungujsh të mbushur, varka që hajen, 4 kunguj mesatari, 1 domate të pjekur, 4 lugë galet, 4 feta proshut, 50 gram djath kaçkavall, 1 vez, krip, majdanoz, kemi përdur majdanoz të fat, mund të përdoni të njëm. Tani, po zakonisht, nga që është edhe vape dhe si kur thajet i qika i majdanoz, vysh këtë me njëherë, sa po e merë. Ndërko, këto qoftet që janë ftohur, mund t'i hapim, t'i shofim nga brënda, se si ato janë skuqur. Shohim edhe përbërësit, karota që kanë ndryshuar komplet ngjyrën, është kungulli, ton, peshk ton, edhe përbërësit e tjerë, të janë qoftet. Me dhe ishte mirë dhajo ideja e panineve me qofte orizi, mund të shkoni shumë mirë. Ke përdorë në një salcë, ke lyer atë bukën, apo? Me salcë, në fakt, e bëj një salcë me majonez, me salcë kosi dhe me... Mund t'i shtoj edhe pak mustard edhe pak ketchup, edhe bëj një salcë shumë të lezeqme. Por edhe me salcë speca të kuqe që do t'a sjellim këtë javë, salcën me speca të kuqe. Të qoftë që nga bërë shumë mira një herë. Se me zi po presë të mbaroj. Në kamarësh një edhe kështu të hash. Të thash, ja, të mbush këto, të thash që sot jam pa me ngjese dhe me zi po presë të mbaroj qoftet që janë vërtet shumë të shishme. E heqim dhe këtë mbushje. Ja, ta marrë edhe pak, se nuk lëmë asë gjithë nga shkoj dëmë. Në kuzhinë asë një gjë nuk edhim, thjeshtë të riciklojmë. Ato janë gati për të hequr, andë, kështu që ato do t'i lëty, sa të shtoj pak salcën e domateve. Atëherë, salca e domates që ne përgatitëm, e ka brënda edhe vajnë e ullirit edhe kripën, unë ja kam shtuar, tja ku është. Ja, shtojmë pak nga lartë, sa i lyëjmë.
kështu. Ka akoma brumë për qoftet. Urdhro? Ka akoma? Kemi akoma të i formojmë me duar të lagura. Që të mos në ngjisin. Me duar të lagurat nuk ngjisin fare. Që bëhen shumë të mira. Ja, edhe kjo, edhe këtë tjetërën këtu, edhe jemi drejt... Dhe s'ka nevojë për gjë tjetër. ...për fundimit. Këto i vendosim për të pjekur 35-40 minuta në mënyrë që të pishen mirë edhe kungullit. Kungullit, po. Po, sepse pjesa tjetër është pëthuaj se gati, domatja nga larë që është e butë, arrin të unifikohet bashkë me pjesën tjetër të mbushjes poshtë i api dhe atë aciditetin që ka domatja dhe atë shijen e lezetshme. Edhe janë edhe shërbendesi mesore, kryesisht tani në stinën e verës që nuk është se... Këto salat, mesore, këto përdojnë më tepër. Po pra nuk është se konsumojnë me dhe shumë ushqim. Gatime të rënda, gjellë të avave. Shumë, në gjithse edhe do të freskohet dhe një ditë. Dhe po të duam shtojmë edhe djathë kaçkavall nga larkë, por mos haroni që kanë brënda djathin kaçkavall edhe janë... Janë shumë në regull. Pa. Tani, e lëmë kështu, më formojmë dhe qoftet e tjera. Vashdojmë edhe qoftet. Të vendosu ndërko. Pa. Në furë, po ja ta shopin dhe njërë sa të bukura që dole. Që janë me të gjitha ngjyrat, se unë e kam shumë qejë kuzhinën me ngjyra dhe ushqimin me ngjyra. Pa. Sa më shumë ngjyra, aq më shumë vitamina marim prej ushqimeve. Jedhim një vështrim nga të gjitha anët. Bëm kaj shumë qofte, vetëm me oriz të mbetur. Pa. Unë e praktikoj gjithmonë këtë, sepse mbetet gjithmonë oriz, gjithmonë. Një ose dy gota oriz dhe i zjem, thjesht i zjem. Po dhe me një gota oriz bëhen ato me një vez, brënda, nëse ju kanë gjelur, a i pak oriz, ca perime që mund t'i kemi kungull karot. T'i grira në rente, të nërinta. Po ndo një qep të njom. I grim, ja shtojmë aty vezën që të bëhet lidhja pak mjell dhe kaq. Pa, dhe është gati, dhe gjëmë. Mështarëm kripiper, erzat e tjera. Dhe këto që mbeten tani brumi akoma më konsistent, që ndronë më i fort, më solid, nuk rezikohen që qoftet të ndahen, mos kini frikën, ndarjes atyre, janë mjaftushëm përbërësit që i mbajnë të lidhur, qoftë orizi, qoftë katër lugët e mjellit që hodhen, qoftë edhe veza. I hodhëm të fundit? Dhe një kemi dhe vajin këtu të... Po, edhe një të fundit kam këtu, edhe ja. Janë 2, 4, edhe 2, 6. 6 qofte, dhe sa kemi aty? Nuk i numrova. Plot. Me 2 gota oriz. 15 kemi këtu, bashkë me këtu që provova unë 16. Mjaftushëm është për një drek për familjen tuaj. Flumë shinduar t'i da. Falemderit. Të themi miru pafshim. Edhe uroj që t'i gatuaj në visat këto. A tjetër. Falemderit t'i vëmëndjen tuaj. Natyra me bukurinë e saj, na jep gjithmonë atë që na duhet. Mjafton të hedhësh një sy dhe kupton fuqinë e saj. Uj fab. I mbushur në burimin e nënës mbretëresh në malin e qafshtamës, është ujë oligomineral, i duri për të gjithë. Fal teknologjisë On, freskin dhe shëndetin, ju asjell, natyrisht, ujë fab.